Ne përfaqësohemi në grupin e partive popullore evropiane, që janë partitë të qendrës së djathtë, dhe aty ne kemi adhonë për krajnë dhe është marrë vendim. Dhe Partia Demokratikë e Kosovës, e cila është pjesë e grupit ALDE, të parandalojmë kalimin e amandamenteve cilat kanë pas për synim disa elemente. Për njerë, ndër para kushtet që është kërkuar që të vendosët, ka qenë që para antarësimit Kosovës që të Evropës të formohet asociacioni komunave shumis serbë. Një qështje që do doja ta diskutoja me ju, Zoti Gosha, është qështja e antarësimit Kosovës në Këshillin e Evropës. Me qenë se ju dhe zyrtarë tjerë të opozitës këni dhe një kontribut në votimin e Kosovës i cilin dodhe në asamblin parlamentarët Këshillit e Evropës, ku miratua raporti i cilin rekomandon antarësimin e Kosovës këtë organizatë. Pra, hapi final pritët të ndodhë në maj, ku do të mbledhet Këshilli i Ministrave. Cilat janë pritjet tuaja nga ky takim? Sa për këtë asamblesë parlamentare të Këshillit të Evropës, ne mendoj se kemi bërë një punë mjeshtrëzakonisht mirë. Si delegacion i Republikës së Kosovës, kemi pasur një përfaqësim të dinitetshëm në vazhdimsi këto 3 vite të fundit, që ka dalluar prej përfaqësimeve tjera. Më herët, kur lëvizja e vendosjes ka qenë opozitë, ka pasur një gjurmë shumë agresive dhe të dëmshme për Kosovën, duke potencuar dhe proklamuar antikonstitucionalitetin, antidemokracinë, korrupsionin dhe elemente tjera në institucionin ndërkombëtarë, dhe pastaj kur ju si përfaqësues i vendit tuaj i thoni se vendi juaj është i korruptuar, se vendi juaj nuk ka institucione demokratike etj., normalisht pala ndërkombëtare do të shëhet me skepticizëm dhe ka dëmtuar lëvizja e vendosjes vazhdimsi interesit të Kosovës në përfaqësim jashtë. E veçanta kësaj është se opozita kësaj radhe ka qenë shumë konstruktive, shumë afirmative dhe shumë përkrahase për interesin e Kosovës. Dhe ne normalisht në grupet politike cilat jemi përfaqësuar, si Lidha Demokratike e Kosovës, ne përfaqësohemi në grupin e partive popullore evropiane, që janë partitë të qendrës së djathtë, që është grupi më i madh politik në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës, dhe aty ne kemi adhonë për krajnë dhe është marrë vendim politik edhe në Kongresin e Partive Politike Popullore Evropiane, edhe në grupin politik në Asamblen Parlamentare që të përkrahet antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Pastaj lëvizja e vendosjes është pjesë e Partive Socialiste Evropiane, dhe në grupin politik në cilin bën pjesë të Partitë Socialiste dhe Partitë Komuniste kanë dhënë kontributin e vetë dhe ato kanë përkrah, dhe Partia Demokratike e Kosovës, e cila është pjesë e grupit ALDE, që është një grup i majt, por më i moderuar, ka dhënë kontributin e vetë dhe ata në mënyrë të jashtëzakonshme kanë dhënë përkraje. Por këto 3 grupe politike, cilat ne kemi bërë pjesë, e kanë bërë punën e vetë në mënyrë të shkëlqyeshme dhe nëpërmjet tyre, ne si përfaqësues politik Kosovës, kemi mbërri që të parandalojmë kalimin e amandamenteve cilat kanë pas për synim disa elemente. Pra elementi parë, ose koncentrimi parë ka qenë që të rekomendohet negativisht antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës. Ato janë refuzuar nga këta 3 kryetarë të grupeve politike. Pastaj grupi i dytë ka qenë që Kosova nuk është e gatshme dhe duhet të lihet për një kohë, derisa Kosova të zgjidhë problemet me Serbinë etj. Dhe ato amandamente janë refuzuar në mënyrë unanime. Dhe pastaj kategoria 3 që kanë bënë nëpërmjet të deputetëve serb në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës apo deputetëve tjerë përkrahës, disa deputetë italianë apo francezë apo të vendeve tjera, apo anglezë, vende njohëse, nuk po të flas për delegacionet tyre, po flas për deputet individual të këtyre vendeve, cilët kanë përkrahur qëndrimin e Serbisë, kanë tentuar që të vendosin para kushte. Njëri ndër para kushte që është kërkuar që të vendosin, ka qenë që para antarësimit të Kosovës Këshillit të Evropës të formohet asociacioni komunave shumis serbe. Pastaj ka pasur amandamente tjera që para antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës të japet një mendim nga Këshilli i Sigurimit Kombëtar të Bashkuar në shtetin Kosova së shtetit, propozime të tjera, të cilat ne me mençuri besoj dhe me koordinim përbashkë të gjithë përfaqësuesve kemi arrit që ti refuzohen në mënyrë të jashtëzakonshme, me përkohë të jashtëzakonshme për mbi 2/3 të deputetëve të pranishëm, dhe mendoj se ka qenë një sukses i jashtëzakonshëm për Kosovën në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës. Dhe mendoj se edhe diskutimet që janë bërë në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës në grupet politike ku na marrim pjesë, por edhe në komitete
që janë Komiteti për Politikë dhe Demokraci, Komiteti i Ligjeve dhe Komiteti për Barazi dhe të Drejtat e Njeriut, është argumentuar në favor të Kosovës dhe debatet që janë bërë kanë qenë jashtëzakonisht debate kualitative nga ana e përfaqësuesve të Kosovës dhe normalisht përkrahura nga partnerët ndërkombëtarë dhe sidomos nga grupet politike ku ne bëjmë pjesë dhe debate shumë destruktive dhe konflikt nxitëse të bëra nga ana pole serbe që krijonte pa fatin tonë të mirë sa që folke krijonte armiqësi për ta. Dhe mendoj se kjo gjuhë përdorur nga ona jon ka qenë avantazh jon kryesor dhe argumentet tona normalisht që kanë qenë të shtruara mirë dhe kanë mbrojtë interesin e vendit.